Mas pari, unë jam shoku kur ti thush, si që pe thot Mali Zi, si që ka thonë këtyne tonë, palës tonë, unë për cilët unë besoj që i kanë mashtrue, dhe tash e kom shumë qartë edhe detajet ati mashtrimi, është kjo. Nëse thu ti, kufit republikan, me kuptim Serbin dhe Malin e Zi, është tjetër prej asaj nëse thu ti se me çakor, siç po e thot në proces verbal, dhe si që ka thonë këtyne tonëve, kufiri është i njëjtë 22, 29, 33. A dini ju 29, 22, 33 si ka qenë mbretëria Jugoslave? Mbretëria Jugoslave 29 është bo diktatur, ka qenë shtet unitar në gjitha korat. 22 deri i ka pas 33 rajone. 33 rajone që s'kan lidhje me ndarjen administrative të asnjë faze të ma vonshme zhvillim të asaj Jugosllavie. Masa në bon nën Banovina. A dini Banovina Zetës që thirrën Malazet që merre këtyre në proces, unë e pash në proces verbal që ju kanë thonë këtyre Banovina Zetës ka qenë njëjtë rasti çakur. Po Banovina Zetës ka përfshi Medri, ka përfshi edhe Deçanin, edhe Gjakovën, ka qenë pjesë e Malit Zi.